kandidatin për kryetar të komunës Qeje, të nderuarin zotri Muhamet Saçi. Urojmë mirëseardhje në rrugëtimin tonë të përbashkët. Koha është paksa e ftohtë, por nuk na ban gjë neve që në venat tona na rrjedh gjaku i kuq. Të nderuar të pranishëm, të gjithë jemi dëshmitar se gjendja e shqiptarëve dita ditës po keqësohet. Nuk ka të ndalur dhuna që për çdo ditë po ushtrohet ndaj shqiptarëve dhe ndaj fëmijëve të shqiptarëve. Nuk ka të ndalur diskriminimi kolektiv që po na bëhet neve të gjithëve. Shumë herë jam përmbajtur që mos të mirem me oponentin ton, por këta me të vërtet janë zorën fundin. Andaj, desha që atyre ku atë parashtroj vetëm disa pyetje. Si ka mundësi që të dilni të thoni se shqiptarët janë të mbrojtur, ku për çdo ditë fëmijët ton vinë në shtëpi të përgjakur? Thoni që askush nuk guxon t'i prek shqiptarët, e për çdo ditë fëmijët na kthehen me fytyra të prera, të rrahur dhe të terrorizuar. Na kërcnoheni me tomahovka, bunkere dhe llogore. Po ku i patët tomahovkat kur u sulmua Blini? Ku i patët tomahovkat kur ja prenë fytyrën Arlindës? Ku i patët tomahovkat kur u vra Ridvan Neziri e Harun Aliu? Se asnjëherë nuk e ngritët zërin ndaj Gruevskit dhe Cervenkovskit? Pse nuk kërcnuat atëherë kur policia Macedonasen me proces të mëntuar politik të quajtur monstra zhvilloi aksionin më brutal ndaj 10 familjave shqiptare? Ndaj nënave shqiptare, ndaj prindve shqiptar, duke i tërhekur zvarr para fëmijëve të tyre, arrestonin dhe rrahin nëpër korridoret e gjykatave motrat tona të mbuluara me shamia. Ne nga këtu ju bëjmë me dije se shkupi ende ka shqiptar dhe trima, që din të përballen. Faleminderit. Që din të përballen atyre që punojnë në përkëmbin kombin dhe fen. Ju e dini se PDSH-ja filloi fushatën zgjedhore në prezencën dhe mbështetjen më të madhe nga generali Haradinaj, që në vete ka një domethënie të veçantë. Zoti Haradinaj përfaqëson simbolin e qëndresës, heroizmit, mos përkulljes para sfidave të ndryshme, dhe si i tillë paraqet frymëzim për të gjithë neve që të vazhdojmë betejën për kauzën shqiptare të Shkupit, të kryeqendrës së Dardanisë. Ne jemi ndryshe, jemi faqebardhë. Së bashku do të ndërtojmë Qairin, do të punojmë që Qairi të bëhet vend i sigurt për jetesë, do të punojmë për infrastrukturën moderne dhe të bëjmë Qairin më urban. Së bashku do të punojmë për zhvillimin ekonomik të komunës, të përmirësojmë standardin jetësor të gjithë banorëve. Edhe pse zhvillimi ekonomik duket i rëndë, por ne këtë çështje do ta zgjidhim shumë lehtë. Edhe ajo është në këtë mënyrë: ne nuk do ta vjedhim popullin. Dyshimin të cilin e keni pritur qëndron sot këtu përballë jush, dhe unë po ajap besën para jush dhe para Zotit, dhe ju premtoj se puna ime do të jetë e drejtë për të gjithë qytetarët e Qairit. Fitoria e PDSH-s në Qair do të kremtohet si fest e çlirimit të Shkupit, sepse përfundimisht Qairi, Shkupi do të çlirohen nga bandat të cilat terrorizojnë banorët vite me radhë. Allahu nuk e ndryshon gjendjen e një populli për deri sa ai popull nuk fillon vetë të ndryshojë gjendjen e tij. Andaj, bashkangjitu edhe ti ndryshimeve, së bashku drejt fitores faqebardh. Ju faleminderit.